Jo, nuk kam asnjë koment më shumë se të them që dhe nuk pres asgjë nga hajka e kombit në këtë drejtim. Nuk do të merrem me të kaluarën, do të merrem me të tashmen dhe me të ardhmen e Shqipërisë. Ju keni qenë i pranishëm sot në takimet që ne bëm me një pjesë duke respektuar dhe masat e Covidit. Po vetëm sot është fillimi dhe janë 112 gra që përfaqësojnë strukturat e lëvizjes së gruas për integrim në Bashkinë e Beratit, të cilat në mënyrë vullnetare të pastra dhe jo lumi mbështesin Partinë Socialiste, Bashkimin Bën Fuqi për mandatin e tretë për një Shqipëri europiane. Jemi shumë të keqardhura që LSI sot është kthyer në një parti planore dhe parëfisnore. Pakënaqësitë tona kanë filluar që në vitin 2015 me eksperimentin e leadershipit LSI-s që ka bërë kryesisht me Bashkinë e Beratit. Modeli që LSI-ja solli në Bashkinë e Beratit ishte një model qeverisje i dështuar që në nisje si pasoi vendosjes së një kryetari kushëri ajdut, imoral, pinzar dhe shpirtëzi.